Power You para Chat. Ju mund të udhëhiqni biznesin tuaj në shkallë, ku çdo i punësuar që do të ketë probleme mund të ngjitet vetë në to. Ti ju jep mundësin, nëse ai nuk do të bëj ashtu siç duhet, ky nuk është faji yt. Dhe së fundi, pasi ju jeni për të shkaktuar pasurin nga krijimi prej substancës së paformuar, e cila përmban gjithë mjedisin tuaj, kjo nuk do të thotë se do të marrë formë nga atmosfera dhe do të vi para syve tu. Nëse do një makinë qepse për shembull, nuk dua të them se ju duhet të fiksoni mendimin për një makinë qepse, tek substanca menduese, derisa makina të formohet pa duar, në dhomën kur ti ri ulur ose diku tjetër. Por, nëse ti do një makinë qepse, mbaje imazhin mental në të, me sigurin më të madhe pozitive sa ajo është krijuar, ose është në rrugën për tek ju. Pasi një herë ta formoni mendimin, keni besimin absolut dhe të padiskutueshëm se makina e qepjes po vjen. Dhe mos mendo dhe mos fol ndryshe, përveç se të jesh i sigurt se do të arri. Pretendo se tashmë është e jotja. Ajo do të vijë tek ti me forcën e inteligjencës së lartë, duke vepruar mbi mendjen e njerëzve. Nëse jeton në majnë, mund të ndodhë që një njeri nga Teksasi apo Japonia të angazhohet në disa transakcione, të cilat do të rezultojnë që ju ta merrni atë që doni. Nëse është kështu, e gjithë çështja do të jetë sa në favor të atij njeriu, aq edhe në favorin tënd. Mos haroni as për një moment se substanca menduese është mbi të gjitha, në gjithçka, komunikon me të gjithë dhe mund të ndikojë në gjithçka. Dëshira e substancës mendore për një jetë më të plotë dhe më të mirë ka shkaktuar krijimin e të gjithë makinave për qepje që janë prodhuar tashmë. Dhe kjo mund të shkaktoj krijimin e milionave më shumë dhe do të krijoj gjithmonë kur njeriu është në lëvizje me dëshirë dhe besim dhe nëse vepron në mënyrën e duhur. Ju sigurisht mund të keni një makinë për qepje në shtëpinë tuaj dhe kjo është e sigurt. Ju keni të tjera gjëra që dëshironi, të cilat do të duash të përdorësh për avancimin e jetës tënde dhe atë të tjerëve. Ju nuk duhet të hezitoni që të kërkoni më të madhen. Është kënaqësia e Atit që të ju jap juve mbretërin, thot Jezus. Substanca originale dëshiron të jetoj me gjithë mundësit të ju dhe do që ti të kesh të gjitha që ti përdorësh për një jetë të bollshme. Nëse fikson në ndërgjegjen tënde faktin se dëshira që ti ndjen për posedim të pasurisë është një me dëshirën e gjithë fuqishmërisë për shprehje më të plotë, atëherë edhe besimi juaj është i pamposhtur. Një herë e pash një djalë të vogël ulur mbi piano dhe më kohët po përpiqej të sillte harmoninë nga tastat. Unë e pash sa ishte i hidhëruar dhe i provokuar nga paaftësia e tij për të luajtur realisht. E pyeta për shkakun e shqetësimit të tij dhe ai u përgjigj: "Unë mund ta ndjej muzikën brenda meje, por nuk mund t'i bëj duart të shkojnë si duhet." Muzika brenda tij ishte kërkesa e substancës origjinale që përmban të gjithë mundësitë e jetës. E gjitha ajo çka ishte aty nga muzika kërkonte shprehje përmes fëmijës. Zoti, substanca e vetme, është duke u përpjekur të jetoj dhe gëzoj gjërat përmes njerëzimit. Ai thot, unë dua që duart të ndërtojnë struktura të mrekullueshme, të luajnë harmoni hynore, të vizatojnë piktura të lavdishme. Unë dua që këmbët të ecin drejt, porosive të mija, sy të shojnë bukuritë e mija, gjuha të flasë të vërtetat e fuqisë dhe të këndoj këngët të mrekullueshme. E kështu me radhë. E gjithë aty ku është mundësia. Kërkon shprehje në përmjet njerëzve. Zoti do që ato që mund të luaj muzikë të kenë piano dhe çdo instrument tjetër. Të kenë të gjithë mjetet për të kultivuar talentet e tyre, deri në paraqitje të plotë. Ai do ata që vlerësojnë bukurinë.
të jenë gjendje të rrethojnë veten e tyre me gjëra të bukura, të udhtojnë dhe vëzhgojnë. Ai do ata që i vlerësojnë veshjet, të jenë të veshur bukur. Ai i do ata që e vlerësojnë ushqimin e mirë dhe ushqehen me luks. Ai do gjithë këto gjëra. Sepse është ai vetë i cili i gëzohet dhe i vlerëson ato. Është Zoti që do të luaj dhe këndoj, dhe të kënaqet me bukurin, dhe të shpalos të vërtetën, dhe të vesh rroba fine, e të haj ushqim të mirë. Është Zoti që punoj tek ju, që ju të dëshironi dhe të bëni, thot Paul. Dëshira që ju ndjeni për pasuri është e pa fund. Duke kërkuar të shpreh veten e tij te ju, e kërkoj të gjej shprehje të djali i vogël me piano. Pra, ju nuk duhet të hezitoni të kërkoni më shumë. Pjesa juaj është ta shprehni me zë dëshirën e Zotit. Kjo është një pikë e vështirë për shumë njerëz. Ata e mbajnë idenë e vjetër se varfëria dhe sakrifica është një gjë që e kënaqë Zotin. Ata shohin varfërinë si pjesë e planit, një nevojshmëri e natyrës. Ata kanë idenë se Zoti e ka mbaruar punën e tij dhe ka bërë gjithçka që ka mundur të bëjë. Dhe shumë nga njerëzit duhet të qëndrojnë të varfër sepse nuk ka mjaftueshëm për të shkuar rrotull për të gjithë. Ata qëndrojnë aq shumë në këto mendime të gabuara sa që turprohen të kërkojnë pasuri. Ata mundohen që mos të duan më shumë se një kompetencë shumë modeste. Aqë sa të ndihesh rehatshëm. Mua më kujtohet tani rasti një studenti të cilit ju tha se ai duhet të krijojë në mendje një pikturë të qartë për sende që ai dëshiron. Kështu që mendimi i tij kreativ i atyre sendeve mund të fiksohet në substancën pa formë. Ai është njëri shumë i varfër. Jetonte në shtëpi me qira dhe kishte vetëm atë që fitonte nga dita në ditë dhe nuk e kuptonte që pasuria ishte e tij. Dhe pasi e mendoi këtë çështje, ai vendosi të kërkonte një kilim të ri për dyshemen e dhomës së tij. Më të mirë, dhe një sopë qymiri për ngrojen e shtëpisë së tij gjatë të ftohtit në dimër. Duke ndjekur udhëzimet në këtë libër, ai mori këto gjëra për disa muaj. Dhe atëherë ai e kuptoi se nuk kishte kërkuar mjaftueshëm. Ecte në për shtëpin ku jetonte dhe planifikoi të gjithë përmirësimet që donte të bënte në ta. Ai mendërisht vendosi një dritare dhe një dhomë, derisa u bë plot në mendjen e tij, shtëpia ideale. Dhe pastaj planifikoi mobilimin e saj. Duke e mbajtur fotografinë në mendjen e tij, ai filloi të jetojë në mënyrën e duhur dhe të lëviz drejt asaj që donte. Tani ai është pronari i asaj shtëpie dhe e rindërtoi atë sipas formës së fotografisë mentale. Tani ai me vetbesimin më të madh, ai do të fitojë gjëra më të mëdha. Ajo ka qenë e tij në bazë të besimit të tij. Dhe kjo është me ju dhe me të gjithë ne. Kapitulli 7, mirënjohja. Ilustrimet e dhëna në kapitullin paraprak do të kemë përcjell tek lexuesi faktin se hapi i parë drejt pasurisë është në përcjelljen e idesë suaj për atë që ju doni drejt substancës së pafor. Kjo është e vërtet dhe ju do të shihni që në mënyrë që ta bëni atë, bëjeni të nevojshme lidhjen e vetes tuaj me inteligjencën e pafor në një rrugë harmonike. Për të siguruar këtë lidhje harmonike, është një çështje parësore dhe një rëndësi jetësore që unë do të hap një hapësirë të diskutimit këtu dhe do të ju jap udhëzimet të cilat nëse ju do t'i ndiqni, me siguri do të ju sjellin juve në unitet të përsosur të mendjes me Zotin. I gjithë procesi i përshtatjes mendore mund të përmbledhen me një fjalë, mirënjohje. Së pari ju besoni se ka një substancë inteligjente, nga e cila gjithë gjërat procesohen,
Së dyti, ju besoni se kjo substancë ju jep gjithë shka që dëshironi. Dhe e treta, ju lidhni veten tuaj me ta. Me një ndjenjë të thellë dhe një mirënjohje të pafund. Shumë njerëz që i drejtojnë jetët e tyre saktësisht në të gjithë rrugët, ngelen të varfër nga mungesa e tyre e mirënjohjes. Është lehtë për të kuptuar që sa më afër burimit të pasurisë të jetojmë, aq më shumë pasuri do të marrim. Dhe është e lehtë gjithashtu të kuptohet se shpirti i cili është gjithnjë mirënjohës jeton më afër Zotit, se sa ai i cili asnjëherë nuk sheh atë me ndjenjën e mirënjohjes. Sa më shumë mirënjohje që të fiksojmë në mendjet tona, drejt supremes, kur gjërat e mira vinë tek ne, aq më shumë gjërat e mira do të marrim dhe shumë më shpejt ata do të vinë. Dhe arsyeja e thjesht është se gjendja mentale e mirënjohjes e tërheq mendjen në një kontakt më të ngushtë me burimin nga i cili vjen bekimi. Nëse ky është një mendim i ri për ju, se mirënjohja e sjell mendjen tuaj në një harmoni më të ngushtë me energjinë kreative të universit, konsiderojeni mirë dhe do të shihni se është e vërtetë. Gjërat e mira që tashmë i keni kanë ardhur përgjatë vijës së bindjes ndaj ligjeve të caktuara. Mirënjohja do të udhëheq mendjen tuaj jashtë mënyrave më anë të cilave gjërat vijnë dhe do të mbaj në harmoni më të ngushtë me mendimin kreativ. Dhe do të ndaloj të bini në një mendim konkurues. Mirënjohja vetëm do të mbaj ju në kërkim të gjithçkaj dhe do të ju parandaloj nga rënja në një mendim të gabuar se furnizimi është i kufizuar dhe nëse ndodh kështu, do të ishte fatale për shpresat tua. Ky është ligji i mirënjohjes dhe është absolutisht e nevojshme që ju ta respektoni ligjin. Nëse doni të merrni rezultatet që kërkoni, ligji i mirënjohjes është një princip natyral, ku aksioni dhe reaksioni janë gjithmonë të barabartë dhe në drejtime të kundërta. Arritja e mendjes tuaj në faleminderim me mirënjohëse ndaj supremes është një çlirim apo shpenzim i forcës. Por nuk mund të dështoj në arritjen për të cilën është adresuar. Dhe reakcioni është lëvizje më një hershme drejt jush. Tërhiq, afrohu ndaj Zotit, da i do të ju afrohet juve. Kjo është deklarata e së vërtetës psikologjike. Dhe nëse mirënjohja jote është e fuqishme dhe e vazhdueshme, reakcioni i substancës të parform do të jetë i fuqishëm dhe i vazhdueshëm. Lëvizja e sendeve që i do të jetë gjithnjë në drejtimin tuaj. Vini re qëndrimin mirënjohës që Jezusi mori. A gjithmonë dukej se thoshte: "Unë e falenderoj Atin sepse ai më dëgjon mua." Ju nuk mund të ushtroni shumë fuqi pa mirënjohje, sepse është mirënjohja që ju mban të lidhur me fuqinë. Por vlera e mirënjohjes nuk konsiston vetëm në marrjen e bekimeve, më të shumta për të ardhmen. Pa mirënjohje, ju nuk mund të rini gjatë nga mendimi i pakënaqësisë për gjërat ashtu si janë. Në momentin që ju lejoni që mendja juaj të kaloj mbi pakënaqësinë për gjërat që janë, ju filloni të humbni bazën. Ju fiksoni vëmendjen mbi të përbashkëtën, të zakonshmen, varfërinë dhe të varfërit. Dhe mendja juaj merr formën e këtyre gjërave. Pastaj, ju do t'i transmetoni këto forma ose imazhe mentale tek e paformuara dhe e përbashkëta, varfëria, të varfërit. Do të vinë tek ju. Të lejosh mendjen tënde të banoj me inferioren. Është të bëhesh inferior dhe të rrethohesh vetëm me gjëra inferiore. Nga ana tjetër, të fiksosh vëmendjen në më të mirën. Është të rrethosh veten me më të mirën dhe të bëhesh më i mirë. Fuqia kreative na kthen neve në imazhin e asaj që i japim më shumë vëmendjen tonë. Ne jemi substanca e të menduarit. Dhe substanca e të menduarit gjithmonë e merr formën e asaj për të cilën mendon. Mendja mirënjohëse vazhdimisht është e fiksuar pas të mirës. Prandaj tenton të bëhet më e mira, merr formën e karakterit të së mirës dhe do ta marr më të mirën. Gjithashtu besimi lind nga mirënjohja. Një mendje mirënjohëse vazhdimisht prej gjëra të mira dhe pritja bëhet besim. Reaksioni i mirënjohjes mbi vetmendjen prodhon besim.
Dhe çdo valë që del nga një faleminderim mirënjohës e rrit besimin. Ai i cili nuk ka ndjenja mirënjohëse, nuk mund ta mbajë gjallë besimin. Dhe pa besim mjekësor, nuk mund të pasurohenin nga metoda kreative, as siç do ta shohim edhe në kapitujt e ardhshëm. Është e nevojshme të kultivojmë shprehin e mirënjohjes për çdo gjë të mirë që vjen tek ju. Dhe të japim faleminderime vazhdimisht, sepse të gjithë gjërat kanë kontribuar në avancimin tuaj. Ju duhet të përfshini të gjithë gjërat në mirënjohjen tuaj. Mos harxho kohë të mendosh apo të flasësh për të metat apo veprat e gabuara të plutokratëve apo trustet e magnatit, industrialistit të fuqishëm. Organizimi i tyre në botë të ka dhënë ty mundësi. Të gjithë gjërat që ti ke vinë tek ti për shkak të tyre. Mos u tërbo kundër politikanëve të korruptuar. Nëse nuk do të ishim politikanët, ne do të binim në anarki. Dhe mundësia jote do të zvoglohej më shumë. Zoti ka punuar një kohë të gjatë dhe me më shumë durim që të na sjell neve deri këtu ku jemi në industrinë, qeverinë, dhe ai po vepron mirë me punën e tij. Nuk ka dyshim se ai do t'ia dalë me plutokratët, trustet magnate, kapitenët e industrisë dhe politikanët. Më shpejt se ata të gjithë të jenë shumë mirë. Mbaj mend se ata të gjithë ndihmojnë të rregullojnë linjat e transmetimit përgjatë të cilave pasuria do të vijë tek ju dhe duhet të jesh mirënjohës për të gjithë ata. Kjo do t'ju sjellë në marrëdhënie harmonike me të mirat në gjithçka dhe e mira do të lëvizë drejt jush. Kapitulli 8. Të menduarit në mënyrë të caktuar. Ktheu në kapitullin e 6 dhe lexo edhe një herë tregimin e njerëzit i cili formoi një imazh mental të shtëpisë së tij dhe ju do të merrni një ide të drejtë të hapit fillestar drejt pasurisë. Ju duhet të formoni një piktur të qartë dhe definitive të asaj që ju dëshironi. Ju nuk mund të transmetoni ide nëse nuk e keni atë në vetë vete. Ju duhet të keni atë për para sa ta jepni atë. Dhe shumë njerëz dështojnë të fiksojnë substancën e të menduarit, sepse ata vetëm ka një koncept të mjegulluar dhe të paqartë për gjëra që duhet t'i bëjnë. Të kenë ose të bëhen. Nuk është të mjaftueshëm të kemi një dëshirë të përgjithshme për pasurinë. Të bësh mirë me ta. Çdo njeri e ka dëshirë. Nuk është e mjaftueshme që të kesh një dëshirë për të udhëtuar, të shohësh gjëra, të jetosh jetën më shumë e tjerë. Çdo njeri i ka këto dëshira gjithashtu. Nëse ju do të dërgoni një mesazh në wireless një shoku, ju nuk do t'i dërgoni shkronjat e alfabetit si janë të renditura dhe të lësh atë të formojë një mesazh për veten e tij. Dhe as nuk do të merrni një fjalë të rastësishme nga fjalori. Ju duhet të dërgoni një fjali koherente që ka kuptim. Kur ju të përpiqeni të fiksoni substancën, mbani mend se duhet të bëhet me një deklaratë koherente. Ju duhet ta dini atë që dëshironi dhe të jeni i definuar. Ju nuk mund të pasuroni apo të filloni fuqinë kreative në aksion, duke nxjerr jashtë një dëshirë të paformuar dhe të paqartë. Shko mendo një nga dëshirat e tua, një si njeriu që e përshkruaj ta për shtëpinë e tij. Shiko vetëm atë që ti do, dhe bëj një pikturë të qartë mentale të asaj, si do të donit ju të dukej kur ta merrni atë. Këtë pikturë të qartë mendore, ju duhet ta keni vazhdimisht në mendje, ashtu si marinari që ka në mendje portin drejt të cilit ai drejton anijen. Duhet ta mbani fytyrën drejt asaj gjatë gjithë kohës. Ju nuk duhet të humni pamjen e saj. Si timonieri që humb shikimin nga busulla, nuk është e nevojshme të ushtrosh përqendrimin. As të vendosni kohë të caktuar për lutje dhe afirmime, ose të shkoni në hetë. As të bëni marifete okulte të ndonjë lloj. Këto gjëra janë mjaft të mira, por e gjitha që të nevojitet është të dish se çfarë do dhe ta doni aq shumë në mënyrë që të qëndrojë në mendimet tuaja. Shpenzoni sa më shumë kohë që të mundeni nga koha juaj e lirë në parashikimin e fotografisë tuaj. Por askush nuk ka nevojë të ushtrojë përqendrimin e mendjes së tij në gjën që e dëshiron. Janë gjëra për të cilat nuk ka nevojë të kujdesesh shumë, me përpjekje për të fiksuar vëmendjen drejt tyre.
Dhe nëse ju me të vërtet doni të bëheni të pasur, ashtu edhe dëshira duhet të jetë e fuqishme mjaftueshëm. Në mënyrë që ti mbaj mendimet tua të drejtuara nga synimi si një pol magnetik, që e mban gjithmonë anën e kompasit. Do të jetë shumë e vlefshme për ju që të përpiqeni të zbatoni instruksionet, këshillat e dhëna në këtë libër. Metodat e përcaktuara këtu janë për njerëzit, dëshirat e të cilëve për pasuri janë mjaft të forta për të kapërcyer përtacinë mendore dhe dashurinë për të letër dhe ta bëjnë atë të funksionojë. Sa më të qartë dhe të definuar e bën fotografinë tënde dhe sa më shumë jetoni me të, duke sjellë të gjithë detajet e këndshme, dhe më e fortë do të jetë dëshira juaj, dhe aq më lehtë do të jetë të mbani mendjen tuaj. Më lehtë do të jeni të mbani mendjen tuaj të fiksuar mbi fotografinë asaj që ju doni. Diçka më shumë është e nevojshme, si do qoftë, se sa thjesht të shihni qartë fotografinë. Nëse ajo është e gjitha që bëni, ju jeni vetëm një ëndrimtar dhe do të keni pak ose as pak fuqi për të arritur. Pas vizionit të qartë, duhet të qëndroj qëllimi për të realizuar atë, ta sjellësh në të prekshmen e shprehjes. Dhe pas këtij qëllimi duhet të jetë besimi i pamposhtur dhe i palëkundur, se gjëja është pothuajse e jotja, dhe se e ke në dorë edhe posedimin e saj. Jeton në shtëpinë e re mentalisht, derisa ta marr formën fizikisht rreth jush. Në fushën mentale fut gëzimin e plot për gjërat që i do. Çfarë do që të kërkoni, kur luteni, besoni se do ta merrni, dhe ato dhe po, ju do t'i keni ato, tha Jezus. Shihni gjërat që i doni sikur ato janë aktualisht rreth teje, gjatë gjithë kohës. Shih veten se si e posedon dhe e përdor atë. Përdori ato në imagjinatën tënde. Sikur do t'i përdori ato, kur ato të jenë pasuria juaj e prekshme. Bazo mbi fotografinë mentale derisa të jetë e qartë dhe e dallueshme, dhe pastaj me një qëndrim mendor merr pronësinë ndaj çdo gjëje në atë fotografi. Merre posedimin e saj në mendje, me besimin e plot se aktualisht ajo është e juaja. Mbaje këtë pronësi mentale, mos hiq dorë për asnjë çast se ajo është reale. Dhe mbaje mend se çfarë u tha në kapitullin e mëparshëm për mirënjohjen. Falenderoj për të gjatë gjithë kohës, ashtu sikur prisni të ketë marrë formën. Njeriu, i cili, sinqerisht, mund të falenderoj Zotin për gjërat të cilat i posedon, vetëm në imaginat, ka besim të vërtet. Ai do të pasurohet. Ai do të shkaktoj krijimin e gjithë shkaje që ai dëshiron. Ju nuk duhet të luteni pa ndërprerë për gjërat që ju i doni. Nuk është e nevojshme t'i thoni Zotit për to çdo ditë. Mos përdorni për sërritje të kota, si që bëjnë paganët. Ju tha Jezusi nxënësve të tij, sepse Ati juaj e di se ju keni nevojë për këto gjëra. Para se të kërkoni nga ai. Pjesa juaj është formulimi inteligjent i dëshirës tuaj për gjëra që bëjnë jetën me të zgjedhur dhe ta bësh këtë dëshirë të rregulluar në të rësi koherente. Dhe pastaj fikso këtë dëshirë të plot mbi substancën e paform, e cila ka fuqi dhe do t'u sjell juve atë që dëshironi. Ju nuk bëni këtë impresion duke i përsëritur vargjet e fjalëve. Ju e bëni duke e mbajtur vizionin e qëllimit të palëkundur për të arritur atë, dhe me besim të qëndrueshëm se ju e keni arritur atë. Përgjigja e lutjes nuk është sipas besimit tuaj kur ju jeni duke folur, por sipas besimit tuaj kur ju jeni duke punuar. Ju nuk mund ta impresiononi mendjen e Zotit duke pritur një ditë të shtunë të veçantë për të thënë atij atë çfarë ti dëshiron, dhe të haroni atë gjatë pjesës tjetër të javës. Ju nuk mund t'i lëni përshtypja atij të shkoni në një dhomë të veçantë dhe të luteni e pastaj çështjen ta largoni nga mendja juaj deri në orën tjetër të lutjes. Lutjet janë të mira dhe kanë efekte të tyre, sidomos mbi veten tuaj, në sqarimin e vizionit dhe forcimin e besimit. Por nuk është kërkesa gojore ajo që të sjell ato që ti do. Që të bëheni të pasur, juve nuk ju nevojitet një orë ëmbël lutjesh. Ju keni nevojë të luteni pa pushim. Dhe me lutje unë dua të them, të mbani në mënyrë të qëndrueshme vizionin tuaj, me qëllim të shkaktoj krijimin e saj, në një formë të ngurtë dhe besimin se ju e bëni ashtu. Besoni se po, do të merrni gjithçka që ju doni.
Gjithë çështja kthehet në marrje, pasi ju e keni formuar qartë vizionin tuaj. Kur ju e keni formuar atë, është mirë të bëhet një deklaratë orale, në adresë të Supremes, në lutje plot respekt, dhe nga ai moment ju duhet në mendje të pranoni atë që kërkoni. Jeton në shtëpin e re, vish rroba të mira, jepini makinës, shkon në udhtime dhe me besim planifiko udhtime më të mëdha. Mendo dhe flit për gjërat që i ke kërkuar në pronësi aktuale prezente. Para mendoni një mjedis dhe një gjendje financiare, saktësisht si që doni ato, dhe jeto gjatë gjithë kohës me atë mjedis imaginar dhe në atë gjendje financiare. Mbaje mend se ju nuk do të bëni këtë si një ndrimtar i thjeshtë dhe ndërtues kështjellash. Mbaj besimin se imagjinata është realizuar dhe qëllimin për të realizuar atë. Mbaj mend se është besimi dhe qëllimi me përdorimin e imagjinatës e cila e bën dallimin mes shkencëtarit dhe ndrimtarit. Dhe kur e ke mësuar këtë fakt, ju duhet ta mësoni përdorimin e duhur të dëshirës. Kapitulli 9. Si ta përdorni dëshirën? Për të vendosur mënyrën si të bëhesh i pasur në mënyrë shkencore, ju mos u mundoni të aplikoni fuqinë e dëshirës për diçka që ka të bëjë me ju. Ti nuk e të drejtë të bësh gjithsesi. Është e gabuar të aplikosh dëshirën tënde kundrejt burrave dhe grave të tjera, me qëllim që ti bësh ata të bëjnë atë çfarë do kishe dashur ti. Është një mënyrë flagrante e gabuar të detyrosh njerëzit me fuqi mentale, njëjtë si me fuqi fizike. Nëse i detyron njerëzit me fuqi fizike të bëjnë diçka për ty, i ul ata në skllavëri, duke i bindur ata mendërisht të kuptojnë pranimin eksakt të së njëjtës gjë. I vetmi ndryshim është metoda. Nëse marrja e gjërave nga njerëzit me forcë mentale është grabitje, dhe marrja e gjërave me forcë mentale është grabitje gjithashtu. Nuk ka dallim në princip. Ti nuk ke të drejtë të përdorësh fuqinë e dëshirës mbi një person tjetër. Dhe nëse është për të mirën e tij, ti nuk e di çfarë është e mirë për ta. Shkenca, si të pasurohesh, nuk ju kërkon juve të aplikoni fuqi apo forcë tek ndonjë person tjetër në çfarë do lloj mënyre. Nuk është as me vogla do mos dëshmëri ta bëni këtë. Në vend të kësaj, çdo përpjekje për të përdorur dëshirën tuaj mbi të tjerët, vetëm do të tentojë ta mposh qëllimin tuaj. Ti nuk duhet të aplikosh dëshirën tënde tek gjërat, me qëllim që detyrimisht të vinë tek ti. Kjo thjesht mund të jetë përpjekje të detyroni Zotin dhe do të ishte qesharake, e padobishme dhe gjithashtu e parespektueshme. Ju nuk duhet të detyroni Zotin të jep juve gjëra të mira, më shumë se ju keni për të përdorur dëshirën tuaj, për të bërë diellin të lindë. Ju nuk duhet të përdoni fuqinë e dëshirës për të hyrë në antipati dhe kokëforsi dhe të lejosh forcat rebele të të urdhërojnë. Substanca është miqësore me ju dhe është më e shqetësuar të jap atë që ju doni, se sa ju doni të merrni atë. Për të bërë i pasur, ju duhet vetëm të përdoni fuqinë e dëshirës mbi veten tuaj. Kur ju e dini çfarë të mendoni dhe të bëni, atëherë ju duhet ta përdorni dëshirën tuaj, të detyroni veten të mendoni dhe të bëni gjërat e duhura. Kjo është mënyra legjitime e përdorimit të dëshirës për marrjen e asaj që doni. Ta përdorni atë që ta mbani veten në drejtimin e duhur. Përdor dëshirën tënde për të mbajtur veten tënde në të menduarit dhe të vepruarit në mënyrën e duhur. Mos u mundo ta projektosh dëshirën tënde apo mendimet e tua ose mendjen tënde jashtë në hapësirë. Të veproni mbi sendet e njerëzit, mbaje mendjen tënde në shtëpi. Mund të arrini më shumë aty se diku tjetër. Përdore mendjen tënde për të formuar një fotografi mendore të asaj që do, dhe mbaj atë vizion me besim dhe qëllim, dhe përdore dëshirën tënde që ta mbaj mendjen tuaj në përpunimin drejt mënyrës së duhur. Sa më i qëndrueshëm dhe i vazhdueshëm është besimi dhe qëllimi juaj, aq më shpejt ju do të pasuroheni, sepse ju do të bëni vetëm përshtypje pozitive mbi substancën dhe nuk do t'i neutralizoni ato nga përshtypjet negative. Fotografia e dëshirave tuaja e mbajtur me besim dhe qëllim është marrë nga e paformësuara dhe e përshkon atë në distancat të mëdha në gjithë universin. Për gjithë atë që unë di, ashtu sikur se kjo përshtypje përhapet, të gjithë gjërat që janë vendosur të lëvizin në realizimin e saj. Çdo gjë e gjallë, çdo gjë e pajet, dhe gjërat që ende nuk janë krijuar, janë trazuar që t'ju sjellin ju atë që dëshironi. Të gjithë forcat fillojnë të ushtrohen në drejtim, të gjithë gjërat fillojnë të lëvizin nga ju.
mendjet e njerëzve gjithkund janë të influencuara drejt bërjes së gjërave të nevojshme për përmbushjen e dëshirave të tua. Ata punojnë për ju në pavetdije. Por ju mund ta kontrolloni të gjithë këtë duke filluar me një mbresë negative në substancën e paformësuara. Dyshimi ose mosbesimi janë si një siguri për të filluar lëvizjen larg prej jush, ashtu siç besimi dhe qëllimi startojnë në drejtimin tuaj. Duke mos kuptuar këtë, shumë njerëz që përpiqen ta përdorin shkencën mendore për t'u pasuruar dështojnë. Çdo orë dhe minutë që ti shpenzon në dhënien e vëmendjes, dyshimit dhe frikës, çdo orë që shpenzon në shqetësim, në çdo orë që shpirti juaj posedohet nga mosbesimi, vendos një largësi aktuale nga ju në të gjithë fushën e substancës inteligjente.